Në Universitetin Aleksandër Mesiu të Durrësit është zhvilluar promovimi i librit më të ri të Kapiten Përparim Zaimit, Devijimi Magnetik, që flet për një disiplinë shkencore me karakter formues dhe aplikues për studentët e navigacionit në Akademinë Detare dhe Universitetet e Durrësit dhe të Vlorës. Lidhur me përgatitjen e materialit shkencor të këtij libri, Zaimi ka bërë me dije se ka punuar 3 vite radhazi dhe ka arritur të sjellë shkencërisht dhe praktikisht mënyrën e funksionimit të mjeteve teknologjike të reja për navigimin e lundrimit detare si busullat magnetike, gjiroskopike e elektronike. Autori Përparim Zaimi, lidhur me vlerat e librit dhe punën e bërë, tha: "Devijimi magnetik lindi si në një nevojë. Mbasi me ndërtimin e anijeve metalike pasi shumë probleme me lundrimin detar. Nuk njihesh devijimi i busullës magnetike në atë kohë, dhe duke qenë se pati përkasje anije me shkëmbim rrujor dhe aksidente të tjera, atëherë shkencëtarët u mobilizuan për të gjetur shkak e këtij fenomeni. Dhe shkencëtarët u angazhuan matematicien, fizikan, inxhinier, dhe përfundimisht u kuptua që ishte efekti i devijimit pra i magnetizmit toksor i cili ndikonte në anijet. Ndikonte në formën e magnetizmit permanent, por edhe të induktuar." Për vlerët e librit dhe trashëgimin e shuar detare të vendit tonë, ka folur edhe profesor Sazanguri. Që është imitacion i anijeve të forta sot në qarkullimin detar, është me bazë e anijeve të asaj kohe i lire. Jo më kotë shumë terma që lidhe me peshtimin, janë terma shqipë, që profesorë Zaimi këto i ka përpunuar edhe në librat e tjerë. Autori Zaimi ka filluar që të merret me studime shkencore që në vitin 1981. Devijimi magnetik është edhe libri i tretë i tij për teknologjinë detare të lundrimeve, të cilin e ka përfunduar pas 3 vite pune.